përfunduar dëshminë time me thirrjen e bërë nga Prokuroria e Krimeve të Rënda dje. Dhe njëkohësisht jam përgjigjur pyetjes të bëra nga prokurorët e kësaj çështje lidhur me akuzat dhe pretendimet e zotit Doshi dhe të zotit Berisha për tentativën gjoja për vrasjen e dy deputetëve. Me këtë rast, dua të konfirmoj edhe njëherë tjetër për para jush, si kurse ua kam konfirmuar edhe prokurorëve të çështjes, nga dëshmërinë time totale për të qenë në çdo moment, në çdo ditë, përfshirë dhe të shtunën dhe të dielën, në dispozicion të prokurorisë, përveç tentës, sepse unë tentën e kam shpallur ditën e doktorit, ju dini, nuk kam çfarë të bëj, në mënyrë që të bashkëpunoj me prokurorin për hetimin e plot të kësaj çështje, duke ju nënshtruar ligjit dhe vetëm në respekt të tij. Gjithashtu kam shprehur nga dëshmërinë time, në rast se prokuroria do ta çmojë të arsyeshme, të bëj ballafaqim në prokurori me të dy akuzuesit e mi, me zotin Doshin, me zotin Berisha dhe me të dy së bashku dhe me cilin do tjetër që pretendon se ka prova që mund t'implikojnë Ilir Metën në këtë çështje. Unë erdha thash gjithçka jam vendi i ni gjatë gjithë saj kohe. Ja thash prokurorëve, duke shpresuar që kjo që bëj unë, kjo që bëjmë ne të gjithë, është ndihma më e madhe për t'i dhënë kohën e duhur dhe mundësitë e duhura prokurorisë që të bëjë hetime të plota dhe të zbardhi gjithçka lidhur me këtë ngjarje. Mua më vjen shumë keq që publiku është ngarkuar me këtë rrëmuj, po është koha për të lënë institucionet që të flasin. Koha kur kryeministri i Shqipërisë e drejtonte prokurorin si pushim për qendër ka mbaruar në 23 qershor të 2013. Uroj që ftesa për të ardhur sot këtu të jetë shprehje e vullnetit të prokurorisë për ta zbardhur plotësisht vërtetën e kësaj historie të shëmtuar. Publiku është marrë peng këtë histori me personazhe politike e me gangster të cilët aktrojnë në bazë një skenari që pas sërisë djeshme në parlament ka vendosur në rolin e protagonistit kryesor të filmit edhe ish kryeministri. Megjithatë, çfarë do të themi ne, mbeten fjalë dhe shqiptarët janë mbi ngopur me fjalë. Vetëm hetimi i plot dhe nxjerrja e përgjegjësive ligjore të kujtdo qoftë mund ta shirojnë edhe publikun, po edhe politikën. Unë besoj se gjithë kjo shëmtie e turpshme mund të kthehet në një mirësi për publikun dhe për politikën, nëse organi i akuzës bën me vullnet plot detyrën dhe nxjerr fajtorët që duhet përgjigjen ligjërisht, kushdo qofshin.